është më i larti në 20 vitet e fundit, por në Shqipëri e sheh që jemi në vlera më të lartë se sa vit, se sa vjet. Po, un personalisht e shikoj. Për cilat arsye? Unë nuk jam e vetmja psikologe që punoj në sistemin e drejtësisë dhe kur rendis që mund të them mesatarisht 4 apo 5 raste në muaj, mendoj sa psikolog tjerë kanë në regjistrin e Ministrisë së Drejtësisë që bëjnë të njëjtën punë dhe atëherë ndoshta do të kishim një rezultat. Vazhdojmë të jemi që nuk kemi rezultate të mirëfillta. Dhe kjo na dëmton, dhe prandaj ne gjithmonë i referohemi këtyre studimeve të huaja. Por duhet të kuptojmë vetëm për të kuptuar pak. Eriona, janë raste dhune, janë raste kërkese divorci, janë raste pra, kur thua 4-5 raste në muaj, kryesisht ku është fokusi? Dhuna në familje, Flori. Dhuna në familje. Në martesave, që dhe zgjidhjet e martesave shpeshherë si shkak kanë pikërisht dhunën në familje. Okay. Dhe dhuna në familje këtu te ne është e ngarkuar qoftë për pjesën e ngarkesës psikologjike edhe në dhunë fizike, pra që degradohet në dhunë fizike dhe pastaj unë e them, gjithmonë dhuna degradon dhe përshkallëzohet deri në marrje jete. Nëse vëmre, asnjë nga rastet që ju është marrë jeta, vajzave dhe grave që ju është marrë jeta, nuk kanë qenë për herë të parë, po themi të nuk i del emri për herë të parë në ato skedat apo në database-in që policia ka apo në rastet më të largëta dhe pra në prokurorisë. Pra janë rastet përsëritura. Shpesh herë, ne po, patjetër.